Aia që ka bëndohet, atje nuk është thjesht një luftë mes dy shteteve. Nuk është lufta agresion mes... Që deri me tani, mbas luftës dytë botërore, shtetet e mëdha si Amerika dhe Rusia kanë bërë luftë në shtetin e tretë. Gjithmonë, qytetet nazie, lidhjen e afërm në Afrikë, kanë provuar, sprovuar forcat e tyre, mjetet ushtarake për dikun larg. Tani, ajo që po ndodh është një ndeshje për të parë mbas luftës së ftoftë, një përballje, një ndeshje e dy qytetërimeve, ambicieve, mes dy sëpërfuqive, ose dy bloqeve. Dhe bota lirë që përfaqësohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Evropa, dhe një botë autokratike e përfaqësuar nga Putini. Dhe kjo, prandaj unë edhe kur tash marrë më bota nuk do të jetë net, kjo do të redefinoj edhe herë rendin e ri, raportin e forcave në Evropë e përtej Evropës, e sidomos këtu në Evropë. Ukraina është një shtet i madh. Ukraina është sa Polonia dhe Gjermania me i bo bashkë si teritor. Jemi duke u folë një hapësirë pa fund, me resurset mëdha ekonomike, natyrore. Një shtet me 24 milion njerëz. Ju me atë mjecën e pa me leshëm pra dhe disën e kalen e Erdant. A i vend në gjithdo njëri që i di pak që është logika ushtarake, din që a i vend nuk pushtohet me 100 njerëz. A me 3 milion nuk pushtohet, me 3 milion ushtarë. Po a, me qenë edhe popullë armisorë me në pritje, edhe 4 janë pak me ndodhë. Kështë që, pa e që ka këmë pa në këtu ditë, këmë pa më tepër është, në Ukrajinë po luftohet për ripozicionim të Rusisë në qështje të NATO-s, si që këtë filon ju një luft, i keni disa objektiva. Putini ka bon publike objektivat e veta. Në luft ka disa objektiva. Në qëllimi, i parë, për shfarë qëllimi po vutin luft. E dyti është me dëmet minimale në ushtar, dhe treti është minimizimin e viktimave në civil. Të në tri gjërat konkrete që bëhen para se fillohet në luftime. Qëllimi i Putinit, tani më ka bërë qartë, ka thonë dua që Ukraina të mos jetë NATO asnjëherë, të garantohet që do të jetë një shtet neutral, që gjuha ruse atje të barazohet, dhe denacifikimi i vendit, edhe statusi atyre krahinave ruse me unë njoft si Republika, pa ka shumë që shtetit dikon. Në fakt, kjo mund në shëqimin e parë duke si politike mbranshme, mes dy shtetëve. Nëse arrin Putini, me arrit këta, dhe përthash një, po thejet gjëja ma elementare, që i ka dhonë pesh demokracive dhe popit që kanë popit, të cëtë në vrapojnë nga i demokraci për një morë është, dhe më thonë vëllneti poplit. Nëse Putini arrit me e mpunu vëllneti në Ukrajinë, një shteti ashtë madhë, pavarësisht vëllneti të saj për të qanë pjesë NATO-s dhe indalohet, praktikisht kjo është prishet ose preket elementi kryesor, vlera kryesore për ndimore, mos respektimi i vëllnetit e një shtetit e një popli, po imponimi nga jashtë. Dhe kjo është procesi fillimit të prishjes e balancave, se nëse mund del të Lituania, të Letonia, të Estonia, ose Polonia. Ju më sarani, Rusia ka një provizë vetën Kaliningrad, që kalohet në teritorin, nga teritori i Rusis dhe të kalohet në për Lituani ose në Poloni për me kalohet në teritor të vetin. E jemi duke folë për një teritor më të madhë si Kosova. Edhe jemi duke folë për një bazë ushtarake që flota e Baltikut është e ka bazën aty. Pa e s'ka lidhe toksore me shtetin amë, me Rusin, po vetëm për mes aerit. Edhe nuk është habitshme, prandaj edhe analisës së dhe flasin, që ajë njëse kërkojnë hapin e tereni toksore të lidhjes se Kaliningradit me pjesën tjetër të Rusisë. Nëse lejohet që kemë ndodhë në Ukrajinë. Për ndyshe që kemi po ne, dhe që kemi po aty, me 100.000 trupa më futin në Ukrajinë. Unë e di që ka nevoj për propagandë, për 100.000 trupa me patate i këthen. Me patate nuk i le më futin në Kjevë. Asë gjësja 100.000 trupa për një popull në 44 milion. Ashtë ma te për që këni po që s'ka në tendime në vrasit civilve, pak në dhejë para disa ditë. Me ato autokulona, që shkënin me 6 kilometra, dhe popullata civile dini tankës për para. Pa a dini ju që kur të futët tanku në veprim luftarak, nëse nuk e ka kam sërgjim rapa,
dhe futën që të që kemi parë në televizion, ajo është si kukull. Ajo është asë një efekt mos e ka e ta. Ajo është qashe që e cenushme. Ajo që e del automatikisht, jashtë veprimit luftara. Pra ndaj duhet kamësëria me shku mrapa, me rutonë se zetonë, se është mjetë luftara qërë. Në shqyqen vetëm para. Qëfar të veprimit tjetër anësh, ajo s'ka komunikim. Komunikimin anësh jamon radioli dhe jamon kamësëria. Dhe ato ditë që kemi parë, unë s'kom pasë luftë asë njëherë, për herët parë kom pasë të më futë në për qytetë, më s'ku një fërshë, s'ku me qenë ushtëria e ti vendit, më lirë shumë më futë, pa para roje, pa mbrojtje të makinerisë ushtarake, pa një, si më thamë, pa një mas sigurie rrëth ushtarve, rrëth makinerisë, me 100.000 trupa në 44 milion, për mua, a e së shluftë.